Kush të doje të vi pas meje, le të mohoj veten e ti, dhe le të ngrej kryqin e ti, dhe le të më vi pas. E djela e paljes së kryqit, është një oas i vogël brenda shkretëtirës së idhur dhe të lodhshme të kreshmës së madhe. Brenda kësaj shkretëtire shpirtërore, etrit e shenjtë të mbollën kryqin e nderuar si një drumë me gjethe që bën një jetë mirë. Një pemë me shumë gjethe në njën e së cilës mund të ripërtërinë në fuqit e tyre ushtarë dhe utarë të kreshmës. Si ripërtërimë me guzimin dhe poqinë që marim nga kryqi i nderuar. I ripërtërinë duke menduar, ashtu si Zoti vuajti mbi kryqit dhe triumfoi nëpërmjet tij. Kështu dhe ata që kreshmojnë vuajnë dhe torturojnë, por në fund do të arrinë në gëzimin e madh të ngjalljes, por edhe të ngjalljes së tyre personale me fitoren kundër pasioneve edhe mëkatit. Në këto as shpirtëror, le të ndalojmë edhe neve sot, duke ju falur kryqit të nderuar të Zotit me shpresari, me mall të shpirtit, siç na i kërkon i kryqëzuari Zoti dhe çlirimtari ynë. Kryqi i nderuar të cilin paraqet kisha jon, kiti falemi, ndërkohë që ndodhemi në mes të kreshmës së madhe, përbën për secilin do prej nesh busullën e qëndrueshme, që tregon rrugën e jetës që duhet të ndjekim, që të arrijim shpëtimin ton. Pikërisht këtë të vërtet të madhe na zbulon Zoti në pjesën e sotme të Ungjillit. Pietri kishte reaguar kur dëgjoi Zotin të paralajmëroi se do të gjykohet dhe do të vdesë mbi kryq. Dhe mësuesi i nor pasi e qortoi ashpër për reagimin e tij, i ftoi pranë tij gjithë nxënësit e tij dhe gjithë të tjerët që e ndiqnin nga pas dhe u tha: Kush të doj të vi pas meje si nxënësi im, le të mohoj veten e tij dhe le të ngrej kryqin e tij dhe le të më vi pas. Le të ndërpresë çdo miqësi dhe marrëdhënie me veten e tij të shturur nga mëkati dhe le të jetë i gatshëm, jo vetëm që të duroj për mua pikëllime dhe sprova, por edhe vdekje në kryq, dhe atëherë le të më vi pas duke imituar shembullin tim. Fjalë të ashpra, të mohojmë veten tonë të keqe, të ndalojmë së bëri atë që duam, atë që na kënaq, atë që na intereson, dhe të fillojmë të jetojmë ashtu siç Perëndia madje, edhe nëse kjo do të thotë mundim, dhimbje apo vdekje. Është e ditur se epoka jonë është kundër kërkëzimit. Njeriu bashkëkohor përdor gjithë mjetet që të jetojmë me çdo reati dhe lehtësi. Prandaj nuk doron në pikëllime, nuk mund të doroj ndo një sëmundje dhe vetëm me idenë e vdekjes frikësohet. Për kundrazi, xhansi besnik i Krishtit mëson të luftoj, të duroj sprovat, të sakrifikohet për dashurin e vëllezërve të ti, pas të gjithave e di se vetëm ai që ndjek rrugën e sakrificës, dhe të vetmohimit mund të konsiderohet nxënës i vërtet i atij, i cili gjatë gjithë jetës së tij mbi tokë, që nga lindja deri në vdekjen e tij në kryq, eci pikërisht këtë rrugë të vetmohimit. Për më tepër ai që ndjek rrugën e vetmohimit dhe të dashurisë ndaj Krishtit, rresht si jetuari në mënyrë egocentrike, edhe shijon gëzimin e ofrimit dhe dashurisë ndaj njerëzve të tjerë. Por gjëja më e çuditshme është se a i kjeton me vetmëim dhe në duke dëmtohet përfundimisht ka dobi të shumë fisht. A i kjo fiton nuk është njeri, është sunduës i frikshëm zëtërujës i gjithësisë dhe me gjitha të ftesa e ti nuk ka diçka shtënguse. Zëri i trashi përket njerëzve dhe autoritetit të ullët dhe fuqit të kufizuar. Prisi i mas Zoti Perëndi njeri, ki erdi në tokën tonë, duke marë formë shërbëtori, nuk detyron as njeri të shkoj pas, edhe pse njeri u është krijesë e duarve të tia. Këndron me delikatese dhe repse për para personalitetet të ti. Zotin nuk rekruton,
i fton lirshëm, se do që kisha të esi dhe që themeloj të mos përbehen nga i devite jo të mirë, por nga vullnetarë. Do ata që me ndërgjegje të plotë, do të mbajnë emrin dhe druar të krishterit, të ndjejnë ftesën e tyre, misionin e tyre, jo si të pangopur, por si fuqi që frymëzon zemrën dhe e bën dëshirën tekurt. Prandaj thotë, kush të doje, mund të më vi pas, të ndjekë rrugën që i pari eca, rrugën e vërtytit dhe të mohimit, nga çdo gjë që degradon njeriun. Kjo është karakteristika e parë e kësaj ftese ynore. Zoti do pasonjës të qarësuar, edhe të saktë, njerës që ta kenë marë të palukundur vendimin, se do të ndjekin pas dhe do ta kenë kryetarin e tyre të vetëm, vetëm ati do t'i binden. Kisha e Krishti që lufton këtu në tokë, shumë bukur është quajtur militante, ushtarët nuk e kanë vullnetin e tyre, as dëshira dhe pretendime të tyre. Një dëshirë e flakëron zemrën e tyre, lavdia e Perëndisë, simboli i kryqit rrezaton vazhdimisht sinjale të ndritshme, të shkruara me gjakun e nderuar të kryqëzuarit dhe fitimtarit të vdekjes. Zoti i drejtohet njeriu të brendshëm, në thellësitë e shpirtit atje ku gjendet rrënja e së keqes, flet me sinqeritet absolut, zbulon që në momentin e parë se rruga në të cilin nifton dhe një rrugë e përpjetër. Nëse do të vendosni me ndërgjegje të plotë, këtë më ndihni, thotë, duke që në momentin e parë të meni vendimin, të përpiqeni, të luftoni veten tuaj të ulët, të gjitha pasionet, të këqijat që kanë bërë pole brenda jush, t'i shrënjosni, dhe të vendosni në vendin e tyre dashurinë, dëshmërinë, sinqeritetin. Këto thotë kryetari dhe themelusi besimit me saksi, me pasërti, pa fshehur asgjë. Diçka akoma kërkon nga ata që me liri e ndjekin pas, të ngrenë me besë dhe shpresë dhe gëzimin kryqin e tyre. Çdo vështirësi jo të takojnë, çdo pengesë të amposhtin, duke luftuar me fuqi dhe guzim, sepse çdo njeri ka kryqin e tij, të madh apo të vogël, atë duhet të ngrejmë me durim dhe të ndjekim pas Krishtin. Vëllezërit e mi të dashur më Krishtit, sot është diela e paljes e kryqit, ditë të kushtuar kryqit të Zotit, jo që të na frikësoje, por që të na porcoje, të na udhëheqë në ngjalljen. Amin.